Po kulluri. Të lutem. Albis të kam arruar, po. Do të gjatë... Shpesaj. Do me shumë se mua, po do e qasë... Po, jo, jo, vazhdo kulluri, mbaro. Oke, si t'i e vendosë. Ka dy elementë. Së pari do të temi një gjë. Vota që është në parlament, në vitin 2016, nuk është fundi historisë të detyreve që ka politika dhe parlamenti për mështërës. Pa, po shërë të fillim, është një akt. Në pipamja vullnetit politik në përdiqëmërin e vetë, parlamenti në shumicën e tiri, jo të gjithë të botetët, dhe dy partit e mbaja kërësisht, një në një mënyrë tjetër, në mënyrë tjetër, nuk kanë treguar vullnet për ta mbështetur spakun, për kundrazi e kanë etiketuar, bile se e kanë sulmuar në mënyrë edhe barbare, nga pikpamja e fjalorit. Misisht... Nuk të ndërgjëra fare. Te pika parë. Klote, se jam dhe në Skype, po dhe dhe kam dhe në problem, klote. Po të mora vele, po të sërë. Bashkë bisedim është, Skype nuk nga pengon, së s'kemi vonesa, bashkë bisedim, po. Të mërë argumenti se mund, pësa e letur e pikaj. Kur ti thua, dup dup man kriminel, band kriminale, njerëzit nuk e marrin më vesh, kush janë, krimi organizuar, krimi apo altin dumani me kolektivi. Se këtu është krijuar një zhurmë e papar, e cila në fakt e saboton punën e spakut. Kur kryeministri i nxjerr gardën e Republikës BKH-s te dera kryeministris. E dini besoj se ngjarja është përfolur gjatë në media, në opinion publik, nuk e di, besoj shumë të saktë, për çështën incidentore nuk janë lejuar oficerët e BKH-s të shkojnë të tërheqin dokumentacionin. Edhe është mos dorëzoni celularët. Ashtu, kjo tregon që qeveria përveç se nuk ka çuar asgjë në spak për pjesën e saj, për ministrat e për drejtues të agjencive të saj, dhe po të dëgjosh kalimet e Ramës, që Svaku po kalon masën, Svaku do shohet edhe majta se edhe rekomandime kryeministrit çfarë do bëj Svaku. Svaku është i pavarur për drejtësinë e policisë. Unë kuptoj që partitë politike nuk kanë vullnet dhe kur shoh që bën dy partitë ndaja dhe amnistojnë mbi 80 zyrtarë të dënuar apo në tim Svaku për korrupsion, duke i lënë të lirë, i japin mesazhin më të keq Svaku, dhe opinioni publik se nuk e duan që Svaku bëj punën e vet, kanë dhënë një votë në 2016 të tipit ka çu nana me lagojë, nuk e di, anga droja ndërkombëtare opinionit publik apo jo. Ka çu nana me lagojë ishin të gjithë atje? Se e ngritën gjithë dorën, e pra? E di nëse i kanë çuar të dorën. Ose si kanë shkuar? Në gjithë bekim presidencial. Ashtu. Unë di një gjë sot. Që sot Svaku ka dy mbështetje. Ka opinionin publik në një masë shumë të lartë, dhe së dyti, ka faktorin ndërkombëtar dashamirës ndaj Shqipërisë, se jam i sigurt që opinionin publik shqiptar. Ndikimi a mundet kulluris, dakor, po e dim që do thuash. Meru me këtë që tha Flavio dhe Rolandi, se kjo është pika e debatit. Pika që apo i vendoset më shumë përgjegjësi se ç'duhet, apo nuk po përmbushin pritshmëritë. Jo, për mua janë lënë vetëm nga faktorët kryesor politik dhe institucional. Spaku jo vetëm është lënë vetëm, po sabotohet për ditë edhe nga majoranca, edhe nga opozita kryesore që është PD-ja deri sot. Se më zgjedhë tashmë, nuk e di si do dalë parlamenti i ri. Kjo është e qartë. Dhe po të dëgjosh çfarë thon eksponentët e opozitës dhe çfarë thon oponentët e majorancës, të dy palët akuzojnë njëra tjetrën, por nuk kanë treguar vullnet. Parlamenti i ri do e mbështesë kanë përshtypjen kullori. Jo, ata faktorë që do të mbështesin, do vazhdojnë të mbështesin. Unë kam thënë një gjë bashkë me kolektemi dhe shumë kolektë të tjerë. Që? Drejtësia duhet lënë të punojë dhe nuk duhet paragjykuar. Ne nuk jemi gjykatë supreme mbi spakun. As Sali Berisha, as Edi Rama, as Ilir Meta, as kush ka politikanët. Duhet lënë të bëjë punën e vetë. Është e pa kuptueshme se si deputetët e dyja palëve bëjnë avokatinë e kolegëve të krahut të tyre, dhe bëjnë prokurorin e kundërshtarëve të tyre politik. Fusin hundët në punët e spakut dhe në çdo moment e sulmojnë dhe nuk gjejnë rast pa e shfrytzuar mediat dhe parlamentin për të goditur spakun në një mënyrë ose në tjetër. Në vend që t'i japin mbështetje siç kërkon 70% opinionit. Okej. Po. E pa nuk e di nëse jo të lutem xhunga, jo për respekt. Okej, këtë gjë Albin se do të thotë diçka po Albin. Po me Flavion vazhdo. Me mua ke diu. Me Flavio. Pas gjungës nuk e kështë një, Flavio Kalami. Edhe njërë se shumë interesante. Është shumë interesante kjo teza e Flavios, që ne na janë vjedhur vitet e fundit 10 miliard, dhe nga këto 10 miliard, Spaku na ka gjetur vetëm 150 milion euro. Si tezë kur e gjonë, është shumë interesante. Unë mendoj që është një deduksion, do me thëmë, pak i të pruar. Tania, legislaturën e kaluar, grupi parlamentari të gjelbërve në Parlamentin Evropian porositi një studim mbi dëmet e korrupsionit në Union. Dhe rezultati i studimit thotë se korrupsioni i kushton Bashkimit Evropian 904 miliard euro në vit. Dhe me kaq para mund të zhduket malaria.
mund të sigurohet shkollimi për fëmijët e 45. Populizëm, populizëm, ecim. Sigurimi ujit të pishëm, jo, nuk është populizëm, janë shifrat të Parlamentit Evropian, më sidoritat. Që okay. Që di quen populizëm... Jo, jo, mirë, po, them ec, mos e rendit të gjitha. Po, atëherë, Bashkimet Evropian kjo i kushton 904 miliard euro në vit. Mirë, po, Prokurorit Evropiane, apo Prokuroria Bashkimet Evropianu, nuk besoj se i zëvëndsojnë këto para. Dhe me thënë, ajo që ne duhet presim nga SPAK-u, nuk është dukja korupcionit. Kjo nuk është realista. Cila është? Ajo që ne duhet presim nga SPAK-u është dukja e pandëshkueshmërisë. Dhe me thënë, po u kape me presh në duar, si i lirë meta dikur shkon burg, nuk bësh presidentin e Republikës. Po pra, ka ndikuar me presnduar dhe nuk u ndëshkua, na u bë president e Republikës. E kupton? Domethënë këtë ne presim nga SPAK-u. Për sa i përket përkrahjes popullore që ka për SPAK-un dhe për drejtsinë e re. Unë mendoj se ne këtu kemi pak probleme si popull. E kupton? Vërtet shumica tërmuese e opinionit publik e përkra drejtsinë e re dhe e përkra SPAK-un. Mirë po, unë kam shumë frikë se një shumicë e po këti opinioni publik dhe shkoj dhe të votoj në zgjedhjet e ardhshme parlamentare ato forca politike që janë anti SPAK. Dhe kësaj dhe të vinë shkencëtar dhe sociolog të japin shpjegim. Do me thëmë, ti nuk mund t'jesh nga njëri krah me SPAK-un dhe nga krahu tjetër votosh Ilir Meta, Sali Berishën apo qoftë Edi Rama. Këtu, zotriti, ke një kontradikt të thellë perceptimi dhe ke një kontradikt të thellë logjike. Nuk mund t'jesh dhe me ata që duan zhdukin e SPAK-un dhe shprejnë këtë publikisht, edhe me SPAK-un. Me të dyja bashkë nuk mund t'jesh dhe unë besoj do me thënë që të probleme kanë shqiptarët, sepse shqiptarët, sidomos e pjesë të aktive e popullësisë që voton, të duhet themi që kemi një pjesë më aktive të popullësisë që voton dhe kemi pjesë popullësisë që është më indiferente pastaj. Po të pyesësh demokratët për shembull, problemi është korrupsioni, po është kur e bën Edi Rama dhe socialistët. Po të pyet socialistët, edhe për këta, korrupsioni është problem shumë i madh. E, po këtu, me këtë që thua ti Albi, i bie që opinioni është politik. Po, gjë është politik. A e pra. A më falë, nuk këtë jetë pa politik. Qështë të mos për... Ishte me mua replika, po të lejnë në rrëve në përshurë. Lutëm, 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 profesorën. Lutëm. Jo, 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 Roland, vazhdo, s'ka gjë. Tani në qofë se ne do, se unë e kuptoj që formati është i tjetë se cilë shprej një opinion, po nëse ne do kapim pjesë edhe për dhe një panorant për gjishëm për SPAK-un, nuk do kemi mundësi edhe të replikojmë, po me që po lidhemi me edhe po ndalimi të performante e SPAK-ut, po marja tre komponente që të kuptojmë sa këllë që ka SPAK-ut, që kojë nivellin e lartë drejtues, apo të pushtetit për të quar ato përbara bankë drejtsisë.